Me çfarë teme kom ardhë sot? Cila ish kon arsyeja pse ti ishe nda pe partnerit ose partnerës tonde? Po startoj me rastin e parë. Qysh kishe reagu ti nëse burri jot e kish marrë në mujt mjaltit me veti nanën e vet? E ky rast ndodhi në Itali. Burri e mur me veti nanën e vet në muaj të mjaltit dhe gruaja si janë kthy pe muaj të mjaltit, pa një pa dy u nda pe burrit. Qysh kisha reagu une? Ma mirë nuk po foli hiq. E prej Italisë po vazhdojmë tek Gjermania. Një burr ishte obsesionuar në pastërti. Të gjitha kursimet që i kishte, i harxhonte në pastërtin e banesës së tij. Edhe një ditë prej ditësh, u nalë e ka analizu murin e vet, edhe ka thonë ka dalë se që ky muri po m'dokt i papastërt. E ka thirrë mjeshtrin, e ka rrëzu murin, edhe kjo ishte pika e fundit e durimit të gruas. Pas 10 vite martesë, gruaja e vendosi t'i jepte fund marrëdhënies me burrin e vet, sepse nuk e duronte më. Më tregoni a është arsye e ndarjes nëse gruaja juaj gënjen në moshën e saj të vërtetë. Ajo i tha që është 24 vjeçare, ndërkohë që ajo kishte 30 vjet. Burri e mor vesh këtë realitet mas 10 viteve dhe u nda nga ajo. A ishe nda ti nëse gruaja nuk t'ish kallzu drejt? Kujt i kishit besu nëse ju kish thonë po ju tradhton partneri? Shokut, shoqës, ndonjë familjarit? E po ky rast po që interesant. E shpionaj burin papagalli. Papagalli që e kishin në shtëpi i tregoi gruas se burri po e tradhtonte. Tash, a mu tut pi papagallit? A me ngajt shpejt me marrë një papagall në shtëpi? E nëse i kishe pas 70.000 euro borxh, çka kishe bo për me pagu borxhin? Gjithçka për pos se mu nda pi gruas. E ky burr çka boni? Tha, din çka po bëj ma mirë? Po ndana pi grus, pe marr gjysën e pasurisë dhe po e laj borxhin që e ka pas fshehurazi gruas të tij. A u tregu i mençëm apo egoist? E për fund e lash një rast këgja interesant. Gruaja 99 vjeçare u nda nga burri i saj për arsye se ai i ruante letrat e dashurisë nga ish e dashura e tij 65 vite. E qysh kishit reagu ju? A do të ishte kjo arsye për mu nda ju nga partneri juaj pse ai për plot 65 vjet i ruan letrat?